Mami, broma dhe mirë se vini të dashur miq në vizionin e pasdites, se jemi përsëri bashkë për një pasdite tepër argëtuese dhe shumë interesante. Ashtu sikurse është dhe ky çift që ne do ju prezantojmë tani nëpërmjet Skype-it. Bëhet fjalë në fakt për një vajzë e cila ka origjinën nga Vlora, por djali është nga Ghana. Ata janë njohur në kushte shumë të çuditshme në fakt dhe kanë një histori tepër të bukur dashurie. Sot janë prindër dhe i kemi në një lidhje Skype. Bashkë me mua është Blind Diana Mura dhe Michael Carter, përshëndetje. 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 Blendiana do na ndihmosh patjetër dhe me përkthimin e Michaelit, pasi Michael nuk di shqip ende se ka mësuar mirë shqipen. Michael, thank you for accepting the invitation. Patjetër. Atëre, ju keni histori shumë të bukur, në fakt ju jeni edhe prezent në rrjetet sociale, por para se të shkojmë në rrjetet sociale, ne duam të dim historinë tuaj të dashurisë. Informacionet që ne kemi është që Bleni ka bërë hapin e parë, dhe ishte ajo që ka, le të themi, gjuajtur Michaelin. Është vërtet, Bleni? Po. Do na tregosh historinë si ka ndodhur? Atëherë, ne faktikisht jemi njohitur në Venecia, në shoqëri. Pastaj jemi takuar prapë në rrjetet sociale, faktikisht në TikTok, dhe i kam shkruar unë në Instagram. Po, ka kaluar një vit, sepse unë jetoja në Venecia, pastaj u ktheva prapë duke prindi, sepse kemi patur një problem shëndetësor. Dhe mu desh të kthesha prapë këtu. I shkruajte Michaelit. A erdi përgjigja me një herë? Jo. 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 Mbaj mend që kisha shkruar sepse ai bën DJ. E kërcen. Faktikisht dhe unë kërcej dhe i kisha shkruar po ku i ke këto videot ku kërcen, ke pasysh. Atje për atje nuk mu përgjigj. Mu përgjigj pas disa orësh dhe pastaj filluam folëm. Dhe fakti që u ritakuam ishte domethënë, ua, po ne që u ritakuam kështu mbas një viti, s'kemi mbajtur domethënë kontakte si në miqësi. Fakti që të vonoj përgjigjen kishte të bënte se e kishte parë, por nuk i kishte dhënë rëndësi apo nuk donte të përgjigjej? A, këtë du të pjetësh. Ja, të pjetësh. Michael, të vojë kjedere, kando ti e rivato il mesajgjë da Bleni? Perke në nëjë risposto subito? Përse nuk u përgjie me njëherë? Sinceramente non lo so, perché non... Era timido. Ma no, non ero timido. Semplicemente non è che ci ha dato così tanta importanza. Ho lasciato stare un attimo, perché non... Cioè, non lo so perché... Ho visto il messaggio richiesto e ho lasciato stare. E ho continuato a fare le mie cose. Poi mi è venuto, non so, verso le... verso tarda notte, durante la mattina, anche così. Ho detto, dai, rispondo, e gli ho risposto. Bleni, donna di mosso per Ximin? A te, fa... A te per a te, che sei par messaggi, poi un già tipo è ciudissimo che ci ha scritto. Dhe nuk u përgjigj me njerë, po, e la ti e tha, mbas disa orës, faktikisht ishte vonë, se ishte ai periudi që ishim në kuarantena. Karantin. Po. Dhe ishte vonë, si duke po shkonde në i film, po bënde gjithë tjetër, dhe pasaj i vajti në mëndi që tha, pa dalë si përgjigjem. Nuk i kushtoj rëndësi në fillim, por ja që nësa i nuk do të kishtë quar përgjigje, mund të kishtë humbur dëshurin e jetës. Ja përmënd do njerë t'i Bleni këtë gjë, ja thua? Ja, ja dhe. Michael, jo, sot i qendo a Bleni, këse tu non avesi mai risposto, avesi perso l'amore della tua vita? Perso, sì. Ja kujton shpesh të gjë në Bleni, apo jo? Sì, dice, te lo ricordo sempre che... No, non lo dice sempre. Gjithmonë e kujton. Ndërkohë, flasim pak edhe për njohjen tuaj, më pas lidhja e nisi të bëtë serioze, nga të dyja palët, besoj ishte dëshira e të dyja palëve që të kryon një lidhje më afat gjatë. Si ka qenë momenti kur ju ja komunikuat këtë vendim familjarve? Beni e nisë nga ty, duke marë parasysh shqiptarët të presin o një dhëndër shqiptar, o diçka tjetër, ndryshe, si është pritur nga familia jote?
Atëherë, un kam një marrëdhënie shumë të hapur me prindrit. Sikur kam qenë vogël, më kam mësuar gjithmonë të them të vërtetën, të them çfarë më ndodh, sepse sipas prindërve të mi, kur thua të vërtetën, kur thua si janë gjërat, edhe ata mund të të ndihmojnë, po ke ndonjë gjë që nuk bëhet, ka ndonjë gabim ose ndonjë, e ta kapin direkt gabimin. Dhe prindërit e mi e dinin që unë flisja me këtë djalin. Se na shikonin në karantinë, shikonin që isha gjithmonë në video call, isha, domethënë flisin gjithmonë. Dhe e panë më pyetën kush është ky djali, se shikonin që i thashim në pëqente këtë andi. Dhe nuk kanë patur ndonjë, ndoshta pak mami, kur i thashë isha lidhur plotësisht me këtë djali. Po babi se ka patur asnjëherë problem. Prindrit i ke në Itali apo janë në Shqipëri, Beni? Par? Prindrit i ke në Shqipëri apo në Itali? Këtu. Janë me ty në Itali. Babi nuk e pati problem, mami pati dyshime. Çfarë dyshime është pati në fillim mami? Çfarë të tha? Ka pak atë mentalitet, dhe me thënë, derisa i kesh, je, në shokjeri është një gjithë tjetër, kur taj lidhesh që i në shpi, ashtu, e kishte pak të, në ajo që nuk një kulturë, nuk një njeri unë, ndoshta një asikurët paragjukim. Kishte një paragjukim, ndoshta pak të keqë në fillim. Por kur e njojti, nuk pati problem, sepse, do me thënë, si gjithë prindrit, import, këmë të një që, gjë e rëndësishme është që t'jetë djalë mirë, punëtor. Normale, pa tjetër, pa tjetër. Ndërkohë të njëtën pyetje duhet t'ja bëj dhe Michaelit. Michael, cosa në detoj tuoi gjenitori, la tua familia, kuando ai prezentato Bleni a loro? No, vabbè, i miei genitori sono un po' di cose dietro comunque, però sì, tutto a posto, anzi, mi sono piaciuti, sono contenti per la bambina e tutto quanto, ci abbiamo preso la nostra responsabilità. E niente, cioè erano contenti comunque, i miei genitori non è che non hanno problemi di questioni di cultura, diversità, cose varie. E più che altro, vabbè, non sono cresciuto in una famiglia, diciamo, africana, sono cresciuto in una famiglia italiana, quindi loro palesemente accettano tutto comunque, non hanno problemi per quello. Jenny? Atëherë po thotë që nuk kam patur probleme prindit, sepse asë për kulturën, asë për gjithë tjetër. Faktikisht, kjo është rritur me prindër, nuk është rritur me prindit e ti original, po është rritur me familjë amerikane. Që kur ka qeni vogël, kështu që ka një edhe kulturë, edhe mentaliteti faktikisht është një tim, sepse jemi rritur të dy në Itali. Që që se kanë pasur problem. Ndërkohë, në Ghana keni qenë do njërë, nuk e di, keni vizituar, jo? Jo, unë jo. Asë njëherë. Në se mai stati në Ghana. No, jo mai, vorrei andarci più avanti. Në base, është bukur të vizitonit edhe vëndin originës e Michaelit. Ndërkohë, rikëthemi pak të kë momenti që ju filluat të kryonit edhe familjen tua, ju e një prinder tashme të një fëmijë e 3 vjeqë, si ka emrin? Është një vjeqë. Dhe, o si e keni vënë emrin? Kylie Robin. Kylie, ndërkohë, më thuaj pak, qëfar kulture po jep një vajzës? Është një mix me Shqipen, me Italishtën? Po, atërë, vajza këtëm dhe Shqipë-Italisht, sepse prindrit e mi flasin në gjithmonë Shqipë, ne flasin, sepse kemi më të thjeshtë Italishtën. Dhe unë jam munduar të ruaj shumë Shqipen, dhe e kam ruaj të besoj mirë. Po, e ka pak vështirësime kur flasë dhe të kuptoj fjalet, e kam pak me të vështirë. Kështu që me vajzën mundohem dhe unë të flasë Shqipë, por i them prindve sepse italishtën që dim prindrit e mi nuk është aqë italishtë korekte, kështu që përoj të flasin Shqipë dhe që dhe vajza të mësoj kulturën e saj, dhe kulturën e saj. Faktikisht, do doja dhe të dinte ky... Me Shqipën, Michaeli nuk e ka mirë punët, më sa duket, dhe? Ndo një fjallë kuptonë. Michael... Akoma jo. Qfar di në Shqipë? Koza sa i dire në albaneze?
Një fjalë, una parola, una fraze. Tipo ku do vesh? Ku do vesh? Ku do vesh? Okej. E sì, ma più che altro parlarlo mi è un po' difficile perché devo ancora imparare tutte le lettere, cose varie, però quando parlano riesco a captare qualche parola, diciamo la frase, il significato della frase, quello che stanno dicendo. Arrit kuptoj diçka, ndonjë fjalë, ndonjë frazë, edhe pse ende nuk arrinti shqiptoj mirë. Flasim pak për kulturën, meqense po flisnim kultura shqiptare. Si i duket Michaelit? A është përshtatur? A është dukur e çuditshme? Michael, cosa pensi della cultura albanese? Cosa ti sembra bello, strano? Quanto la conosci questa cultura? Devo ancora conoscere tutto perché comunque anche se ho avuto sempre amici comunque albanesi, ho sempre girato con albanesi, io ho sempre avuto un debole verso l'est comunque. E, è molto bella, strana, diversa comunque e hanno modi di fare che vorrei veramente capire, conoscere tutto quanto. Anche la loro musica, il loro cibo, eccetera, eccetera, eccetera. È una bella cosa comunque. E ho tanto da imparare ovviamente, molto da imparare, molto da capire dell'Albania e sono pronto e sono contento anche di imparare. Vlene? A te posso dire che tipo c'è in cultura shqiptare, c'è capato di smonio dëshirën ta njoj të njoj guzhinat tona, muzikët tona. Faktikisht i pëlqen shumë muzika shqiptare. Cili këngëtar i pëlqen? Çfarë muzike i pëlqen? Quale cantante ti piace di più? Noisy, penso. Sì, dame Noisy, perché conosco di più. Ascolto di più. Noisy. Poi i pëlqen dhe Mariola. Sì. I pëlqen ato këngë nga jugu. I kërcen vallet popullore, i di? Po. Vërtet? I kërcen vale pogoniste, vale treshe, cos'è l'ultimo? Ah, vale ne kuksi, ti mso va vale ne kuksi. Michael, sai ballare il ballo di kukës? Ti dit kërcesh vale ne kuksit? Quello che abbiamo fatto l'ultimo. Sì, l'abbiamo fatto. L'ho imparato veramente velocemente in poche parole. Bravo, shumë bukur. Bleni, momenti që nuk e di kur keni qenë për herë të parë në Shqipëri, bashkë me Michaelin, si të priti shoqëria dhe familja? Çfarë komentesh more? Apo s'keni qenë? Nuk kemi vajzë akoma në Shqipëri bashkë. Ah, ende s'keni qenë në Shqipëri. Besoj që Michaeli duhet jetë shumë kurioz. Michael, ka që... tu si sot në Albania? Di pasaggio, pikë altro. A, ka qenë një herë kalimthi në Shqipëri, nuk ka ndenjur, po si dhëndër shqiptar nuk ka ardhur ndonjëherë në Shqipëri. Jo. Jo. Bleni, çfarë i ke mësuar ti nga kultura jonë? Si duhet të sillet një i huaj në një familje shqiptare? Një dhëndër i huaj. Për veti kam thënë gjithmonë të jetë vetvetja, thjesht për këtë respekt. Domethënë të ndihmoj në shtëpi, të tregojt sidomos shumë i respektushëm ndaj meje, ndaj prindrit e mi, e faktikisht nuk e ka patë aq të vështirë. Se ka pasë të vështirë? Pak mami që se mamat tona janë pak të fiksuara me pasërtin, që i duan gjithat në regullë, si djallë, ke vërështë ka i djallë që ka jetuar dhe vetëm. E kuptoj. Po, kur e gjë bluzën, nuk e qonë direkt ashtu si që të qëhet, po e lë pak ati të kej vati, ose e lë në kërke. E kuptoj, e kuptoj. Pra, si do qoftë ju keni më shumë kulturën italiane, me sa kuptoj edhe jeni përshtatur më mirë me njëri tjetërin. Ndërko flasim pak edhe për pasionin që keni për muzikën të dy. Kemi parë dhe videot, ke një zë brillant, flasim pak edhe për këto. Më trego pak, Bleni. Po, kam këtë pasionin që kur kam qenë vogël për muzikën, për këngën, për të kënduar edhe për të kërcyer. Dhe i bjeve pianos, po kam ko që e kam lëm pak. Këtore. Dhe kam bërë dhe një këngë në 2019 me Gjagjajnë tim faktikisht.
kënga quhet Zemrën ta kam fal. Dhe kam munduar këtu në Itali sidomos të futesha në për këto programe, jo X Factor, The Voice. Kam bërë shumë provime, po prap ndoshta nuk kam patur nuk e di po të themi një urësit e dura ose ndoshta nuk jam vënë aq. E kuptoj, nuk je dedikuar 100% që ta realizosh, besoj. Jo, e kam patur pak autostim në këtë. Aha, pak vetbesim. Ndërkohë, tani po bëni diçka bashkë me muzikën, me qënë se Michael është dhe DJ, prodhoni muzikë, me qëfar mere një kërësisht tani? Jo, në këtë moment, jo, Michael, tani për tani, se nga vajza, por im bas vajzës, dhe është akume vogël, mundohem i t'ikim këte ndej, dhe Michael mundohet të vazhdoj me karierin e ti si DJ, prapë nuk është ta që thjeshtë, sepse kur ke një punë, jo të gjithë të lejojnë të lësh punën e ti kështë në të bësh punë tjetër, do me thënë. E kuptoj. Ndërkohë t'ju pyes pak edhe për përshtatjen e kulturës të së cilit brënda në qift. Kush është aji që lëshon më shumë? Kush është më gjelozi? Më tregoni pak edhe anën karakteristike të dashuris tuaj. Kje e pjë gjelozu. Kje e pjë gjelozu? Jo. Ti? Po e kemi gjelozi balkanike, ne kemi gjelozi shqiptare. Ti që ke gjelozi, do më thënë, në Michael që ka më i qetë? Jo, faktikisht aji është, por nuk e të regonë. Jështë gjelozi, ma në lo mostro tanto, që në senso sto zito, molte volte. Okej. Së si sto gjelozi, e normale. Ta lei ma gjelozi. Ja, unë për vete të regoj shumë. Parla. Michael tha këte që theti që jam gjelozot, po nuk e tregoj, kështu që nuk flasë fare, mirë, mba ka qëtësin. Ndërkohë, cilat janë planet që keni tani, Bleni? Do qëndroni në Itali, do merini me muzikën, pa tjetër vajza është bërë kërje fjalla jetësuaj, por ku e shihni të ardhmen? Për tani jemi këtu në Itali, pasaj po mundohemi të shikoj mase lemina, mase mundohemi të sposojemi më shumë, jo për ne, po më shumë për vajzën, sepse Italia është pak, në këto momente Italia ka shumë probleme, po faktikisht çdo shtet ka probleme të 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 duham t'i japim asaj, dhe me thënë t'i japim mundësin që t'ket gjëra më të mira. Një të ardhme në dryshe. Pa tjetër shumë më rëndësishme e ardhmja. Një pytet fundit nuk ju pyta përse përket komenteve që meni në rjetet sociale. A janë komente pozitive, Bleni? Dhe pozitive dhe negative. Ku që ndrojë negativet, kërësisht? Për të pare dhe ku shojnë njerëzit, qëfar shojnë njerëzit? Negativet janë sidomos kur flitet për faktin që një vajzë shqiptare ka zjedhë një djalë jo shqiptar dhe kjo bën pak përshtypje. Sidomos se djemë shqiptar. Djemë tanë janë pak patriot, janë gjelos për do më thënë, për vajza shqiptare. Dhe kemi shumë komente për të gjashu, do më thënë, fakti që kam marrë këtë zjedhje, njerëzit nuk e kuptojnë, ose e shikojnë pak me sy të keq, por nuk e kemi këtë problem, shtu që nuk... Ty nuk të kam mërzitur, nuk të kam mërzitur këto paragjykime, këto komentet? Jo. Absolutisht. Mirë, Michael, ti ringrazio për questa intervista, sa të më piacere parlare con voi. Bleni, të falenderoj, unë ju uroj jetë lumtur dhe vajzës jetë lumtur gjithashtu, sepse ju mbi gjitha keni dashurin tuaj dhe muzikën tuaj, mos e harroni asë njëherë. Ju përshëndes. Lënë Albanese. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit, mirë pafshim. Kënaqësi për ne. Kënaqësi është e jona, mirë pafshim. Mirë, ne do të shkëputemi në pak minuta publicitet që jemi pas pak.